Fatkeqësisht, kapja e shtetit po vazhdon, dhe atë në secilin nivel. Mbledhja e djeshme e Kuvendit të Republikës së Kosovës nuk është shembull i mirë për lirinë e të shprehjes. Për lirinë të shprehurit, për media dhe për arsimin e lartë. Sot ju kemi ftuar të flasim lidhur me statutin e Universitetit të Prishtinës, i cili dje u aprovu në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ky statut vazhdon që të prek mirëvajtjen, shkollimin, edukimin, mbajtjen e thirrjeve në nivel të vendit, gjatë që kur s'ka ndodhë as në sistemet monistë më herët. Ky statut se pari ka shkelje procedurale në një debati publik me palët e interesit dhe me media nuk është bërë në mënyrën e duhur. Gati në mënyrë klandestine është sjellë në Kuvendin e Kosovës. Ky statut, që është akti më i lartë juridik, duhet të është dashtë të skanohet nga Komisioni Statutar i Universitetit të Prishtinës, gjatë që nuk është bërë. Dua vetëm t'juar përkujtoj që mbi 50 rekomandime kanë qenë në Senatin e Universitetit të Prishtinës me qëllim që të inkorporohen në draftin final. Fatkeqësisht, pjesa më e madhe e këtyre rekomandimeve ja lënë jashtë. Ky statut pra i ka këto dy shkelje procedurale, por mos harroni në aspektin përmbajtësor është edhe më keq. Pasi digniteti i njeriut që me Kushtetutën e Kosovës është i definuar me të drejtat dhe liritë e njeriut me këtë statut dëmtohet rënd. Se cila thirrje është e kontestueshme. Pra duke filluar nga asistentja deri te profesori i rregullt. Të gjithë këto thirrje duhet të jenë në stres të përjetshëm me rrezikim të humbjes së vendit të punës. Kjo nuk ka ndodhur as në sisteme moniste. Për media dua të ju kujtoj rastin e profesor Ali Hadrit. Nuk kanë mund t'ja marrin thirrjen e profesorit. E kanë eliminuar nga procesi arsimor bazuar në pa përshtatshmërinë morale o politike. Ju përkujtoj që kryetari kryesisë së Jugoslavisë ka përjetuar infarkt në sallën e Senatit dhe nuk ka mund t'ja merr thirrjen e profesorit nderuar. 2. Ky statut nuk ka dispozita kalimtare. Që kjo praktik është për herë të parë. Pra do të thotë, dispozitat kalimtare janë obligative që të informohet stafi akademik lidhur me problemet që dalin në procesin e mëtejm të menaxhimit për këtë statut të ri. E treta, rrugët e avancimit akademik vërtet caktohen me statut, por jo kriteret materiale dhe verifikimi i cilësisë e cila duhet të jetë pjesë e ligjit të arsimit të lartë. Pra, ky statut bie ndesh me ligjin e arsimit të lartë në Kosovë. Ju përkujtoj që Kushtetuta në nenin 55 qartë thotë se pa autorizim ligjor nuk mund të ketë kufizime ose modifikime të lirive dhe të drejtave të njeriut. Pra, ky statut këtë e bën. Bazuar në këto fakte që ju prezentuam tash, grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka vendosur që të dakordohet dhe të marrim pajtueshmërinë që në ditët në vijim këtë statut të Universitetit të Prishtinës ta dërgojmë në Gjykatën Kushtetuese për vlerësim kushtetues. Ju keni të drejtë, por realisht këtu kemi të bëjmë pak me gabime që janë bërë si në procedurë e njëkohësisht edhe në përmbajtje. Pra, do të thotë definitivisht
kur preken të drejta veliritë e njeriut, kur tentohet që të uzurpohet autonomia një institucioni të lartë arsimore të vetëm që kemi, atëherë definitivisht kjo duhet të vlerësohet për shkak se Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës është, si them, një gardian dhe respektuesi të gjitha vendimeve që i merë gjykata kushtetuese e vendit, që është akti më i lartë ligjor. Mendoj që të gjitha parakushtet janë të pjekura, që ky statut të përfundojë në gjykatën kushtetuese dhe të kthehet pas.